Titujt kryesor të gazetave, PREMTE 8 dhjetor 2017, Gazeta Panorama, edhe 680 pronar, legalizimet, emrat e 1440 përfituesve të rinj, rrëfimi i Sokol Hoxhës, dyshimet e Enverit për vdekjen e Hysni Kapos, si u vra Mehmet Shehu. Basha refuzon paktin e Ramës, hapen aplikimet për kryeprokurorin e ri. Tesa e Ramës për opozitën, kryemalli, drejtësia nuk zgjidhet me tryeza politike. Përgjimet, oficeri i policisë trafikoi 250 kg drogë në Itali. Ahmeta Esejko, kredia për biznesin me një bilanc. Ekspozita Ardian Isufi, pushteti po kthehet në narciz. Një përgjigje korrekte për një ftesë pa sens. Pse duhet mbajtur zi për pluralizmin më 8 dhjetor? Marrëveshja me Malin e Zi që gabimet e tilla mos ndodhin. Shekulli, PS vendos me dhunë prokurorin e zgjedhim në me 71 vota. Policia arreston kërcënuesin e prokurorit një vit më parë fshehu. Tokat e zëna 692 persona që marrin dëm shpërblim. Evis Bendo, bajamet kronike, rreziku për zemrën dhe veshkat. Rita Shkurtaj, drejtori i shkollës donte të abuzonte me mua në zyrë. Romela Begaj, kampion e bote, por do të vazhdoj me suksese. Zgjidhja si pengese shkatërimit të Shqipërisë, duhet vullnet për ringjalljen e pyjeve. Në kulturë s'ka dialog, vendosin institucionet. Italisht duke avokatit shqiptar italianët letër porosi shqiptarëve. Gazeta shqiptare, kryeprokurori, kreu i PD-s, vetting Rama, filloi avazi. Dia në epokën Google dhe rinia. A ka evoluar konflikti midis brezave në Shqipëri? A luizni lista e re me 638 pronar që do të përfitojnë kompensim nga shteti? Themia Thamaj, pse nuk përmbyteshim në kohën e Enverit, si u bëra ministre? Çollaku, librat e ndaluar që shkëmbenin me Edi Ramën. Meta dekoron Muselier në Marseille, vajzën që i dha lulet mbretreshës Geraldine. Arrestohet në lokalin e basteve i kërkuari Besnik Çapja, avokati s'ka lidhje me ta. Ndarja kufive, Erdogan sherr me Pavlopoulos në aktheni edhe ushtarët dezertor. Udhëtimi i ferrit në Dugagjin, 150 persona humbën jetën në aksidente. Rahodina apel shtetit. Shqiptarja.com, konflikti për kryeprokurorin Basha sërish kundër të gjithëve, refuzon paktin me Ramën. Rama, PD filloi avazin, ne kemi votat por duam pakt. PD deri në krimin e KLP-s nuk mund të zgjidhet. Kuvendi shpall vendin vakant, kandidatët 5 ditë afat. Gazetari amerikan, koncesionari i skanimit ka korruptuar qeverinë Berisha. Kompania M me Rapiscan Systems akuzohet se ka paguar një rishfet të majnë për sigurimin e kontratës nga qeveria shqiptare. Arben Muça, dhjetor 1990, ditë që shënjuan fundin e regjimit komunist. Çfarë fshihet pas propozimit për pakt kombëtar? Leje ndërtimi edhe rreth objekteve kulturore. Flora Haka, 28 vite nga tragjedia mbi Llogara, flet gruaja e pilotit. Nard Noka, Basha dhe Rama drejt bashkëqeverisjes. Gazeta Dita, përse u duhet, analiza, çfarë po e mban peng opozitën që të përplaset fort me Shërban dhe Bojeng dhe mos të lëshoj kryeprokurorin. Lëvdatat për Zogun, vrasja e dytë e Berancurit nga një tropojan. Tranaja shqiptare e zë vendin e tretë si pjata më e mirë në Monte Carlo. Ky kryetar opozita e turpëron duhet jashtë politikës. Nga janari, kredia mbi biznesin mbështetet në deklarata tatimore. Manuali i SSH-s për kontributet dhe kushtet e sigurimit fermerëve. Tema, SHBA dhe BE të prerë, Adriatik Llalla të iki urgjentisht, kërkojnë zgjedhjen e kryeprokurorit të ri. Problemi është alianca jetë gjatë kundër reformës. Farsa qesharake e çiftit Lu Vlautin, Rama dhe Basha në sytë atyre që nuk flasin shqip. Berisha kur nuk e mësoi dot ç'është parlamenti. PD dhe LSI kundër SHBA-s dhe BE-s për kryeprokurorin e ri. Rama i shtrin dorën Bashës sërish për marrëveshje të re. Investigimi, akuzat nga Amerika, korrupsioni i frikshëm i Berishës me kontratën $250 milion për koncesionarin e skanimit, gjysma e kësaj shume shkoi për rishfet. Rita Petro flet për poezinë e incestit ku motra kërkon seks me vllain, kam guxuar të them atë që ndjej. Ngritja e flamurit në Durrës, Sali Berisha dhe stërgjyshi Edi Ramës. Antena brenda familjes, Febzo tregon çfarë i kanë thënë shërbimet sekrete për prokurorin e përkohshëm. Familja Hoxha Sokoli akuzon Nizhmijes për helmimin e Enverit. Mapo, përplasja, s'ka marrëveshje Rama Basha, prokurori i ri drejt shumicës së thjeshtë. Eurostat, 27.575 shqiptar kërkuan azil në vendet e BE-s. Lulzim Basha nuk mund të ndërtojë Republikën e Re pa bashkëpunimin me Edi Ramën. Antarët e rinj të KED-s përzgjidhen me short dhe debate. Fati i qytetit bot, marrëveshja me Malin e Zi, vërejtje që gabimet e tilla të mos ndodhin më. Ahmeta Esejko, dhënia e kredive vetëm në bazë të deklaratave tatimore. Banka Botërore, Ballkanit i duhen 6 dekada që të arrijë të ardhurat e BE-s. Problemet me ciklin e femrat, shkaqet e trajtimi, Shqipëria mes 100 objekteve të mesdheut në Chicago. Telegraf, dokumenti, lidhjet e policëve të Tahirit e Çakos me drogën, harresa e shtetit për familjet e dëshmorëve, udhëtimet jashtë vendit, krerët e shtetit, ministrat dhe deputetët largohen nga Shqipëria, ja ku ndodheshin 10 drejtuesit më të lartë. Gjesti i presidentit Meta nderon motrën e mbretreshës Geraldine me dekoratën Nën Tereza, ndihmoi njerëzit në nevojë. Shtrëngimi ndaj biznesit, financat dhe banka qendrore firmosin paktin stop kredive me bilance fiktive, kontroll sipërmarrjeve të mëdha. Analizë, Shqipëria drejt lindjes apo perëndimit, na përmbyti moti apo vetë përmbytëm?
55. Rama Tahirit, prokurori do t'jetë yni. Basha s'ka pakt në dëm të pushtetutës, nuk do lejojë mbylljen e hetimeve për kanabisin. Deklarata Vasilit të huajt nuk mund të sillen si pushtues dhe të bekojnë kapjen e drejtësisë nga kanabisi i kryeministrit. Pse s'po i del frika Edi Ramos me gjithë uzurpimin e institucioneve. Banka Botërore, në spitalet shqiptare 35% e stafit është administratë që nuk ka lidhje me mjekësinë. Gazeta sot, takimi Rama Basha fut në panik LSI-n, pritet pakt për ndryshime në kodin zgjedhor për të nxjerrë jashtë loje partinë e Ilir Metës. Vasili Kryemadhi nis insulmet. Basha i dredhon ftesës së Edi Ramës, kërkon mandat 7 vjeçar për Lallën, kritikon qëndrimet e Donald Lu dhe vllautin. Rama tjetër thirrje Bashës për takim. Kemi votat për prokurorin e ri, por duam konsensus, PD po del kundër SHTYPI. Donald Lu i kthen reston Adriatik Lallos, ultimatum parlamentit largoj me urgjencë, mbështet zgjedhjen e kryeprokurorit përkohshëm me 71 vota. PS jep fund mandatit të Lallos, shpall vendin vakant për kryeprokurorin, emri i ri zgjidhet brenda 30 ditëve, ja procedurat që do të ndiqen. Koha jon, reforma vdiq, rroft reforma. Monika Kryemadhi takime në Departamentin Amerikan të Shtetit. Presidenti Meta dekoron Silvian Musylie, motrën e mbretëresës Geraldine. Kryeministri Edi Rama PS i ka votat për të zgjedhur kryeprokurorin. Rama do të shpall për krajen e hapur ndaj vendimit të presidentit Trump për Jeruzalemin. Një ministër dhe një ambasador në halli një qytetari në Malin e Zi. Agron Duka, reforma zgjedhore dhe zgjedhje në pranver, vetëm këtë pakt me Ramën. Anastas Angjeli çan murin amerikan për Ruçin, farsa qesharake e çiftit Lu Vllautin. Integrimi. Intervista për zërin e Amerikës, Monika Kryemadhi, qeveria po kap drejtësinë, shqiptarët presin zbatim të drejtë reformës. Luan Rama ta shpëtojnë vendin nga kapja që do të bëjë reformës në drejtësi qeveria e drogës. Kryemadhi, SHTYPI rol të pazëvendësueshëm për mos kapjen e drejtësisë nga mazhoranca. Petrit Vasili, reforma në drejtësi vdiq, Komisioni i ligjeve azgjësoi. Rilindja demokratike, mafia duart tek prokuroria. 27 vjet nga 8 dhjetori i lirisë, dhjetori që na zgjoi. Si Rama kërkoi 2 misioneve reagimi për kryeprokurorin, nën komisari i policisë, drogë drejtira ligjësi prej vitit 2014. Dokumenti që Rama fsheu për drogën. Panorama Sport, Skënderbeu e bën dram në fund, Daja nuk i duan shqiptarët. Godet Partizani, akord me sulmuesin e Shkëndijës. Futbollisti kombëtarës maqedonisë Besart Abdurrahimi zbarkon në Tiranë. Mediat fshinje, kapitulli mbyllur, lojtari ka firmosur me demat. Ronaldo topi art për të pestën erë. Milan në krizë totale, UEFA e fut në panik. Messi të rriqem nëse dështoj në botror. Thirrje FSHF-s, a e pranon censurën? Skënderbeut i mungoi rada si dhe mes fusha. Një eksperiment me tifozët. Flamurtari gjen golat në Hong Kong. Hoxhallari Tirana i ofron rinovimin mbrojtësit. Juventus Higuaini bën presion Interit, City kampion bastet paguajnë 6 muaj përpara. Sport Express, lajm të mirë hidhur, Skënderbeu i ëmbël, Ronaldo në simfoninë e 5, betejë me Messin vazhdon. Sulmuesi i ri për Duro Nedeljković vishet kuqezi. Merkato janari, sulmuesi i ri kushton 30.000 euro Partizanit. Kuksi Milinković nuk polemizon, duam 9 pikë dhe në merkato. Europiani çuditërave start në Romë, finali në Londër. Kuqezin të mbasin dinjitetin 2 shuplaka nga Rijeka dhe UEFA.